Këtë të njëjtë është zhvilluar një protestë pranë burgut të Spaçit nga shoqata antikomuniste ish të përndjekurve politik dhe shoqëria civile kundër projektit të restaurimit të burgut të Spaçit, që ka nisur të zbatohet nga Instituti Kombëtar i Trashëgimisë Kulturore. Sipas aktivistëve, ndërhyrja po shkatëron memorien dhe është përpjekje për të fshirë historinë e ish burgut të Spaçit. Nga Spaçi në emër të gjithë të persekutuarve, kryetari Fejzullari bëri thirrje kryeministrit, parlamentit, qeverisë shqiptare dhe ambasadave të akredituara në Shqipëri që të rimendojnë dhe rivendosin një restaurim që nuk prek identitetin e këtij burgu, ndryshe do të vijohet me protesta. Jemi mbledhur sot këtu për të sensibilizuar fillimin e punimeve që po tjetërsojnë identitetin e të vetmit burg që kam ngelur në Shqipëri, dhe ky është burgu i Spaçit. Në emër të gjithë të përsekutuarve, ju bëjmë thirrje për sensibilizim kryeministrit, parlamentit, qeverisë shqiptare, ambasadave të akredituara në Shqipëri, që të rimendojnë dhe të rivendosin një riparim të asa natyre ku të mos bjerë ndesh me tjetërsimin e këtij objekti dhe duke pasur miratimin e atyre personave që kanë bërë me dhjetra burgje në këtë vend. Ne mendojmë që është maja e icebergut dhe fillimi. Frika jonë është se mos ndërhyret thellësisht dhe humbet identiteti i këtij burgu. Mendoj që ne nuk do marrim masa ndëshkuese për sa i përket ndërhyrjes që është bërë deri tani, por i themi firmës ndërtuese stop, nëse kjo është një warning që japim. Nëse do vazhdojnë punimet për të tjetërsuar këtë vend, atëherë ne do të jemi të gatshëm gjithë përsekutuarit një ditë të mblidhen këtu dhe ne do të shpërbejmë prapë atë punë që ata do bëjnë. Prandaj stop sot. Pjesë e këtij tubimi ishte edhe kryebashkiaku i Rëshenit Albert Mëlyshi, i cili tha se nga inspektimet e kryera kemi vënë re se këtu po kryen punime edhe për këtë jemi drejtuar instancave përkatëse që të japin një informacion të hollësishëm në lidhje me këtë projekt për rikonstruksionin e burgut të Spaçit. Tani prej disa ditësh jemi informuar që këtu po kryen disa punime në territorin e ish burgut të Spaçit. Kemi kryer disa inspektime në rastet që ne kemi ardhur të inspektojmë, në fakt nuk kemi gjetë punojës që kryen punime. Kemi kërkuar institucioneve që kanë burgun në varësi, pra që është pjesë si pronësi e Ministrisë së Kulturës, i kemi kërkuar informacion lidhje me çfarë janë këto punime, cili është projekti që ka për rekonstruksionin e ish burgut të Spaçit, kush e financon, dhe cilat janë arsyet e kësaj ndërhyrje. Dhe në këto momente që flasim, jemi në pritje të një shkresë zyrtare nga institucioni përkatës, në mënyrë që edhe ne dim nëse këto punime që janë financuar nga Ministria e Kulturës janë në raport me ligjin, po janë në përputhje me projektin, a është konsultuar ky projekt me shtresat të cilat e ndjenjë satisfaksionin e këtij ish burgu, dhe është trajtuar ky investim me shoqatat për ndjekve politik, me ish të burgosur të këtij kampi, dhe në këtë kuptim të shohim nëse ai projekt është në përputhje me inspektimin e personave specifik, të cilët e njohin shumë mirë ndërhyrjet që duhet bëhen në këtë lloj monumentesh. Pra, presupozohet që Ministria, në momentin që miraton një projekt, do të ketë disa specialistë. Në momentin që ky ish burg është edhe monument kulture i kategorisë 2, do të ketë disa specialista të cilët e miratojnë atë projekt që të mos tjetërsohet
identiteti i burgut dhe truhen ato vlera, truhen ato ky monument truhet ashtu siç në fakt edhe vet ata të ish dënuar e kërkojnë për ta pasur në kuptimin edhe shpirtëror rujtjen e këtij burgu. Në këtë kuptim, sot janë mbledh disa qytetarë, cilët kanë ndjerë nevojën e reagimit që të ruhet identiteti i patjetërsuar i ish-burgut Spaçit. Patjetër që dhe institucioni i Bashkisë Mirdit, dhe pse është brenda territorit të bashkisë, ka kërkuar këto lloj informacionesh dhe patjetër që do reagojmë në mënyrë që ky institucion, po e quajmë, sepse është monument kulture i kategorisë 2, të ruhet identiteti sepse shërben shumë në këtë territor, shërben shumë për shumë familje të cilat e kanë përjetuar dhimbjen, vuajtjen në këtë kamp dhe edhe sot ishim të pranishëm kur patëm nxënës shkollash të cilët po e vizitonin dhe në këtë mënyrë nuk duhet tjetërsuar identiteti i këtij burgu për shkaqe që të gjithë tashmë i di. Dhe gjej rastin të reagoj dhe të kërkoj Ministrisë Kulturës të ngrinë një grup pune, të vinë me specialistat të mirë fill për katës, të cilat e njohin shumë mirë që thotë një monument kulture kategorisë 2, të inspektojnë të punime dhe të mos lejojnë tjetërsimin e këtyre ndërtesave, po truhet identiteti i tyre të konservohen dhe mundësisht të ndërtohet një farë mekanizmi që këtu të jetë i vizitueshëm, të jetë i sigurt, sepse nxënësit e shkollave e vizitojnë dhe ka vende këtu që rrezikohet edhe jeta nga rrëzimet e tjera, dhe kjo kërkon ndërhyrje specifike me anë të atyre specialistave dhe kështu mundemi që të ruajmë identitetin, po njëkohësisht e mbajmë të patjetërsuar. Në ish-burgun e Spaçit po kryen punime që synojnë konservimin dhe restaurimin e ndërtesave ekzistuese, si një nga burgjet më të egra të regjimit komunist në vendin tonë, por këto ndërhyrje sipas ekspertëve po cënojnë identitetin e objekteve. Deri më tani nuk ka pasur asnjë reagim nga institucionet shtetërore për ndërhyrjet që po bëhen në burgun famëkeq.